Përshëndetje, përshëndetje, da shumë ishtë takohemi së bashku këtë mesdit me Pajgjurëm këtu në Report TV. Ku çdo ditë në studion e emisionit Pajgjurëm ne sjellim histori, histori të ndryshme, flasim për njerëz të humbur, njerëz që kanë humbur kontaktet dhe çdo ditë kemi pasaporta dhe këto histori të dhimbshme. Edhe këtë mesdit të dashumish do të sjellim një histori vërtet të dhimbshme nga qyteti i Durrësit. Konkretisht do të flasim për çiftin Fatmira dhe Kujtim Bonjaku dashumish, të cilët sollën në jetë 8 fëmijë. Kur fëmia i tyre i vogël erdhi në jetë disa muaj më pas, të dy prindrit ndruan jetë si Fatmira dhe Kujtim Bonjaku, duke i lënë të 8 fëmijët në mes të 4 rrugëve dhe moshat e tyre ishin të vegjël, ishin të gjithë thëmitur. Ndërkohë që fëmijët u rritën në përdyer të ndryshme, në mes të qellit, dhe 3 prej tyre përfunduan në jetimore ku u birsuan. Ndërsa sot, pas shumë vitesh, 5 fëmijët e tjerë janë rritur, janë të gjithë së bashku dhe janë në kërkim pikërisht të dy motrave dhe të vllajt të tyre që nuk mësuan asgjë për fatin e tyre që në momentin që të dy prindrit u larguan pikërisht nga kjo jetë në vitin 2010. Unë sot në studio kam një prej motrave të kësaj familje dhe është pikërisht Ambra Bonjaku. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Na keni prekur shumë historinë e familjes tuaj. Për pas të junim transmitim që po prisim ato sekondat për të hedhur sigla dhe të startoni me emisionin, unë mbushe me lot, ku më tregove jetën që kishe bërë, momenti që prindit u larguan nga kjo jetë, ke qenë sa vjeç? 12 e gjysëm. 12 vjeç e gjysë dhe askush nuk u kujdes për ju? Janë kujdesu me periuda si daja, tezja, po më pas e cili ka parë shpinë vetë dhe kemi përballuar vetë jetën. Ju dhe ka qenë Hekurani, vllai i dytë. Pra, motra dhe vëllezërit e tjerë. Po, e kemi përballuar vetë jetën. Ndërsa, për tre të tjerë nuk dini asgjë. Dy motra dhe një vllai, të cilët... Unë jam personi i fundit që kam pasur kontaktin e fundit me motrat e mia. Me dy motrat. Me dy motrat. Ku dyshohet se janë birsuar. Ne pas pak do të kemi edhe në një lidhje Skype motrën tjetër, motrën më të madhe, që është Elvira Bonjaku, e cila jeton aktualisht në Belgjik, do ta kemi në një lidhje Skype, pasi ju tashmë të gjithë, të pestë jeni të interesuar, të mësoni për fatin e dy motrave dhe një vllajt që dyshohet se mund të jenë birsuar. Por për teleshikuesit që po na ndjekin në këto momente, ne kemi përgatitur një kronik. Në fakt janë dy materiale që kemi përgatitur për familjen tuaj. Kronika e parë i kushtohet pikërisht vllajt tuaj. Emri i tij është Horacio Bonjaku, i cili ka Bonjaku, më fal, i cili ka ardhur në jetë në 21 janar të vitit 1996 dhe sot i bie jetë aktualisht 25 vjeç. Nuk keni asnjë informacion fare. Çfarë ka ndodhur me fatin e tij? Fare, nuk dim fare. Ndërkohë që askush nuk e ka dorëzuar në jetimore. Jo. Vllai nuk është rritur në një shtëpi jetimore. Jo, absolutisht. Gjithçka ka ndodhur brenda familjes? Po. Ju keni detaje se kush mund jetë personi që e ka dhënë përbirësi vllain tuaj? Tani ka qenë edhe mami edhe babi, sepse ne kemi qenë në një varfëri në skamje, pothuajse. Ju në atë kohë kur është birsuar vllai, sa vjeç ke qenë? E vogël. Unë kam qenë shumë e vogël, kam qenë bebe në atë kohë. Ju keni qenë foshnje. Unë kam qenë foshnje. Po këtë histori e keni mësuar nga kush? E kam mësuar nga mamaja, nga babai, mbasi u rrit. Gatë ndjerë, dytën. Po sepse mbas në 2003-shin historia u bë publike dhe nga mediat. Kur vllai nuk po u gjinte më dhe mamit ja hoqën të drejtën. Humbi kontaktet me familjen. Humbi kontaktet fare. Por për disa detaje të sakta, është pikërisht gazetaria e Pajgjurëm, e cila ka përgatitur një kronikë pikërisht për vllain tuaj, i cili sot i bie jetë 25 vjeç dhe ju nuk keni asnjë informacion. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio me këtë rrëfim vërtet rrënqetës. Afro 23 vite më parë, një familje italiane kërkon të birësojë në Shqipëri një fëmijë i cili duhet të ishte një djalë që të mund të trashëgonte pasurinë e tyre. Horacio Bonjaku nga Durrësi ishte 2 vjeç kur një mik i babait të tij, Kujtimit, e prezantonte kjo familje e huaj. Çifti Kujtim dhe Fatmira Bonjaku kishin shumë fëmijë dhe jetonin në kushte të vështira ekonomike. Ata vendosin të japin një nga djemtë e tyre për birësim, me kushtin që atit i tregohej e vërteta jetës dhe kontaktet me familjen biologjike në Shqipëri të ishin të rregullta. Dorëzimi i djalit tek familja italiane u bë mbi bazën e një marrëveshje mes palëve, të cilët i pranuan kushtet mes tyre. Kështu vendos që Horacio Bonjaku i datëlindjes 1996 t'i jepe çiftit italian me mbiemrin Borelli. Madje këta të fundit vinë në Shqipëri dhe ndihmojnë ekonomikisht familjen Bonjaku duke i bler edhe orendi shtëpiake.
pas pak ditësh dikush me emrin Besnik do të paraqitej në familjen Bonjaku për të marrë djalin, i cili më pas do t'i dorëzojë familjes italiane. Që nga ky moment nuk dihet se cili është fati i djalit shqiptar, nëse vërtet ai u dorëzua çiftit italian sipas marrëveshjes apo përfundoi në duart e trafikantëve, sikundër të shumtat ishin rastet në vitet 90 kur shumë fëmijë raportoheshin të zhdukur e për shumë prej tyre nuk ka asnjë informacion. Në vitet 2002-2003 familja bëri denoncim në polici, por asgjë nuk u mësua për fatin e Horacio Bonjakut, emri i të cilit ekziston ende në certifikatën e trungut familjar. Kjo është historia. Po. Ndërkohë që ruani vetëm një foto të vllajit. Vetëm një foto kemi të ati. Unë nuk e njoh. Kush me nënën, me të ndjerën. Po. Vetëm ajo është. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Vllai ka ardhur në jetë përsërisht edhe një herë në 21 janar të vitit 1996. Ka qëndruar vetëm 2 vite në familjen tuaj. Çfarë ndodhi më pas? 2 vjet e gjys ka qëndruar më sakt. Po. Babai ka pas bërë burg për një armë pa leje që ka pasur, se ka qenë gjallëtar në kur ka qenë i ri. I ka pas nga babai vetë dhe e futën në burg. Babai me një vit e ca dënim dhe aty njofti një shok. Nuk dua ta bëj publik emrin, sepse çdo njeri ka marrë dënimet e veta. Po. Dhe ky shoku babait njifte këtë italianin dhe ja prezantoi babait tim. Çfarë viti e kreu babai i burgun? Nuk e mbaj, mend unë në atë kohë, po thuaj se s'kam lindur fare kur babai ka qenë. Jo, nëse kishe informacion. Motra e din më sakt se në çfarë viti, po mbasi doli babi ishte pikërisht Horacio që ishte i vogël. E qartë, po. Kur ka dalë nga burgu, edhe ai e prezantoi babin me këtë italianin, ishte një çift italian që kishte vetëm gruan, edhe vet, ishte në një moshë shumë të thyer, do të thonë një moshë të madhe. Ishte në një moshke rreth 55, mos tem dhe më tepër. E qartë. Sepse unë e mbaj mend dhe vetë në moshën 3-4 vjeçare që unë rrita, i vazhdonte dhe vinte në shtëpinë tonë. Ky shtetas italian. Shtetas italian. Vindit birsus të vllajt tuaj. Angelo Borelli, quhet. Angelo? Borelli. Borelli. Po. Po? E njoftën me mamin, me babin, u prezantuan edhe donte një fëmijë nga që ne ishim në varfëri, në skamje dhe ishim shumë fëmijë. Edhe unë isha më e vogla, që mos të mbajsha, do me thënë, shumë siklet nga mami dhe nga babi, mos të ndije shumë mungesën, pa i nuk më donte vajzë. Donte një djalë? Donte një djalë. Sepse, do ishit ju që do birsoheshit? Po, do isha unë që do mbirsohesha, por a i donte një djalë. Horacio ishte i bardhë, i bukur, ishte gjitha, ishte i kompletum për të, kupton? Dhe shikojmë në foto. Tu ka qenë diku 2 vjeç përpara birësimit. 2 vjeç e gjysmë mund të ketë qenë këtu, më tepër jo, sepse Horacio është dhënë në moshën 3 vjeç. 3 vjeç. 3 vjeç. Fiks po? Është dhënë. Dhe kush... vi viti 1999. Po. Po. Dhe kushtet ishin të mbirësimit që ai do merrte djalin një herë, do ta çonte jashtë shtetit, do të thonë në Itali, në rezidencën po? Ku ai jetonte. Dhe më pas, ne do hiknim të gjithë si familje, sepse mami e kishte me një arsye që ky doroj sa doroj, sepse ishte dhe i moshuar, ne i kemi djalin për para syve ton, dhe djali prap do mbetet ke ne. Do rikthehet në familje, mos ta humbasi familjen biologjike. Po, edhe pse ai ra dakord me të gjitha këto. Kushtet që ju i vendosët. Po, çdo gjë nuk është bërë me ligj. E qartë. Sepse mami nuk është se ka pas shkollë, ka qenë analfabet. Babi ka qenë pak i alkoolizuar, edhe... Kam bërë vetëm biseda. Kam bërë vetëm biseda, dhe i çdo gjë po? E ka bërë në fshetësi. Është bërë falsifikim, Angelo Borelli. Sepse, babai birsus, po? I bie, i vllai tuaj, po? Po, sepse në qëfë se do ishim bërë me ligjë, si që janë motrat, Horacio nuk do figuronte në trugun të familjarë. Vazhdon edhe sot e kësaj dite që ti je në trungun familjar. Sot e kësaj dite ai është në trungun familjar. Por si arriti ky shtetas italian ta nxirrte një fëmijë 2 vjeç e gjys apo 3 në vitin 1999 pas një lloj dokumenti? Nuk e dim. Si vazhdoi më pas historia? E largoi djalin, ka si largua nga shtëpia. E mori djalin ta do ta marrë. Ka qenë vetë shtetas italian që ka me gjithë babain.
sepse dëgjova në kronik që ka qenë një person i tretë që ka ardhur në familje me emrin Besnik, mos gaboj, e fiksova mirë nga kronika, që ka ardhur dhe i ka kërkuar babai tuaj pikrisht Horacion. Ai ka qenë shoku babait, faktikisht. A shoku i babait. Ai e ka marrë me gjithë italianin, domethënë e ka mbajtur ke shtëpia vet, derisa mund të kenë përgatitur letrat që u kanë pas nevojitur për të kaluar në Itali. E qartë. Po, e kanë mbajtur djalin më shumë se një muaj diçka atje në Shqipëri. Ne nuk dinim gjë. Domethënë familja nuk dinim. Ne dinim se ishte në Itali. Që kishin mbritur në Itali. Po. E mernim, do me thonë atër, në s'kina pasës telefon, e mershim nga gabina, e mernim dhe gjithë më nëzirë të protekst e italiani, jo do, a i faktikisht e kishte futur vizën, kështu si na tha a i, sepse në letra dhe fakte nuk kemi paras njëherë, po. Edhe thoshte ju a kam futur vizën për tarë në Itali, dhe në momentin që a i erdi, normal ne ishim fukare shumë, dhe kishte sjell një televizor Samsung. Qishte një gjë e madhe, besoj, për një gjë e madhe, familjen tuaj në ato kohë. Po, u gëzuan, fëmijët vegjël gjithë, sillte shumë dhurata, gjëra. E ka ndihmuar familjen tuaj me dhurata. Domethënë, nuk ishte një dhuratë, domethënë që ai mund t'i jepte, nuk e dha mami për dhurata edhe për lëmosh. Ai thjesht i sillte se i vite keq. E kuptoj. Nga që ishim shumë fëmijë për t'i gëzuar. Edhe mami në atë kohë dhe i thot që ku është Horacio, duan të takojmë, i sjellin dy foto mamit, Horacio ka qenë në çantë kopshti, në atë pra, kishte mbritur në Itali, momenti që fotot mbritën në familjen tuaj, ju mbanit kontakte, kur themi ju e kam fjallin për prindrit e tu. Vetëm me babain Birsus, Angelo Borellin, po? Me Horacion, jo, nuk na e nxirrte, do me thonë mamit, nuk janë zirte asë njerë në telefon, po? I thoshte që është në kopë, është me këshoko duke luajtur gjërat të tila. Vetëm foto ju kanë. Vetëm dy foto ne i ka sill kur ka ardha i vetë. E qartë. Kupton, edhe mami insiston të që kur do na marrësh edhe ne, sepse kjo ishte pak të jonë që bëm, që do na marrësh edhe ne, sepse që ata do birsonin, djalin, po, edhe ne Horacion, do kishim një shtëpi, afër atyre që djalin ta kishte para syve. E qartë. Mami dhe babai. Të gjithë. Por, kush e dinte dhe kush e mendonte që pas disa kohësh nëna juaj do largohesh nga kjo jetë, fatkeqësisht edhe babai të dy, brenda vitit 2010, nëna në mars dhe babai në qershor. Horacio mbriti, shëndoshemi në shtetin italian, në një familje italiane e cila e birsoi, ju më thoni ky birsim nuk u bë me dokumenta të rregullta në vendin tonë, po nuk është bërë fare as me polici, as me gjykat, është Horacio dhe të sot të korkosh certifikatën. Vazhdon të jetë në trungun tuaj. Ai është në trungun ton familjar. Ama në Itali jo. Kur mami ka kërkuar, ka qenë në emisioni Ai Dashtino atëherë. Po, njerëz të humbur. Aty ku kam punuar dhe unë. Po. Mamit këtu ja hoqën të drejtën për të kërkuar djalin. Po. Ja hoqën sepse mami humbi kontaktet me italianin, nuk e merrte më në telefon, nuk i jepte më asnjë lloj shpjegimi dhe mami u trëm, kujtoj se pale çfarë mund t'i ketë bërë djalit, varet nëse është për trafikim, nuk mund t'a dinim se si ka ndodhur ngjarja në Itali me djalin, edhe ka shkuar tek emisioni Njerëz të Humbur tek Aida, dhe në atë moment e babi ka qenë në burg. Po, përpara se të më japësh informacionet, është e rëndësishme të na tregosh se sa ko mbajtën prindit kontaktet me këtë shtetas italian, që ishte edhe babai Birsus. Vetëm emri i babait, po nënës Birsus e nuk ju kujtohet? Jo. Ajo nuk ardhë asnjëherë. Asnjëherë nuk ardhë në Shqipëri. Ajo nuk ardhë asnjëherë. Ju thjesht çfarë ju kishte treguar dhe miku i? Ajo çfarë na ka thënë ai, na ka treguar një fotografi që unë nuk e mbaj mend. Thjesht ja ka treguar mamit edhe babit, ndoshta edhe motrës, nuk e di. Por unë nuk e mbaj mend që ta kem parë ose të di një emër, nuk e di. Nuk keni asë një emër. Ja. Kur mami ka vazhduar kërkimet, e ka denoncuar njërë në polici, edhe në portale erdhën gazetarë në shtëpi dhe e nxorën sikur mami e ka shitur djalin për një televizor. Të pak të ngëshu, u tha. Po. Ndërko, fotot që erdhën, fatkesisht ju nuk i ruani. Jo, nuk i kemi. E vetëmja foto është, ajo e shkrepur, për parë se vllai të birsohej. Kjo është foto që është vetëm e mamin.
Më vjen keq që do ndërpres vetëm për pak minuta, pasi unë e kalova linjën pikërisht në redaksinë e lajmeve, është marrë vendimi për ish krye prokurorin Adriatik Llalla nga gjykata e apelit dhe unë në këtë momente do të kem në një lidhje telefonike për raportim gazetarin Arsen Rusta dhe përshëndes. Arsen, përshëndetje. Ndërkohë që po bëhet gati kjo lidhje direkte me kolegun Arsen Rusta për të dëgjuar raportimin i cili ka qenë në gjykatën e apelit. Ndërkohë e përshëndes dhe njëherë kolegun. Përshëndetje Arsen. Derisa të bëhet gati kjo lidhje, ne jemi detyruar që ta vazhdojmë dhe unë të kërkoj ndjes. Po për shkak të lajmeve të fundit na duhet ndonjëherë dhe të ndërpresim emisionin. Ndërkohë ndalemi te kjo foto. Te kjo foto ku është vllai juaj me nënën. 2 vjeç e gjys, u birësua, shumë pak kontakte mbajti nëna dhe babai me shtetasin italian, ku ata i dërguan vetëm 2 foto. Dhe më pas humbën kontaktet. Humbën kontaktet, mami e denoncoi mësoj, në polici. E bëri denoncimin në polici. E bëri denoncimin. Por jo se gjeti ndonjë rrugëzidhje. Jo, në atë moment e denoncuan babin në polici, e arrestuan, babi ka bërë burg vetëm për djalin, sepse ato u akuzuan për një shitje të fëmije. Kupton që ne s'kishim marr as pagesë, nuk ishte fare kjo ideja e kësaj. Thjesht ishte që kushti që ne t'na merrnin jashtë për një jetë më të mirë, edhe djalin t'a kishim përballë. Ai do ta dinte. Sa u dënua babai pikërisht për më duket se me 5 vjet, nëse më kujtohet mirë, në Mosgabofsha. Më duket se me 5 vjet. Me 5 vite burg, të cilat i kreu. Po i kreu. Ndërkohë që nëna ngeli e vetme, me të gjithë fëmijët. Me të gjithë fëmijët dhe ndërkohë një prej tyre i mungonte. Ndërkohë e dashur ambra, një vit pasi vllai u birësua dhe mbërriti në Itali, baba juaj arrestohet, që i bie diku viti 2000. Baba juaj arrestohet dhe dënohet me 5 vite burg. Si vazhdoi historia në familjen tuaj? Nëna e cila ngeli me fëmijët dhe ishte 7 zëna atë kohë. Po, ka qenë 7 zëna atë kohë me motrën, me Orianën. Me Orianën, po. Ajo punonte, motra na mbante në Elvira. Ajo u bë si nënë e dytë për ne që e vogël vet. Dhe mami punonte, babi kryu dënimin mbasi doli. Edhe pse punonte mami, vazhdonte ta kërkonte vllain, po ju hoqë drejta. Nuk e ftonin më në studio. Ju hoqë drejta. Ju hoqë drejta sepse u akuzua për shitje fëmije. E qartë. Si babai dhe mami. Edhe nëna, por ju fëmijët jeni të pafajshëm. Ne nuk e dim të njohim vllajin. Çfarë mund të ketë ndodhur në ato biseda mes atij çiftit italian dhe prindërve të tu? Ju keni qenë shumë e vogël atë, keni qenë një foshnjë. Kam qenë një foshnjë. Dhe të pestë ju që keni ngelur tashmë, jeni të pafajshëm dhe keni të drejtat e plota për të kërkuar 2 motrat edhe vllajin. Ndërkohë që vitet kaluan, erdhën në jetë edhe motra, 2 motrat e tjera. Oriana dhe Rejdana. Deri në vitin 2010, gjithçka po shkonte mirë në familjen tuaj. Po. U papritur nëna u diagnostikua me kancer. Një sëmundje të rëndë. Një kancer që ishte e pashërueshme. Vuajti 2 vjet, derisa u bë shumë rëndë. Edhe ndroi jetë pastaj në vitin 2010, në muajin mars. Mars të vitit 2010, nëna juaj largohet nga kjo jetë nga një sëmundje rëndë. Po. Ngelet vetëm me babain. Vetëm me babain. Më the që babai ishte përdorues i alkoolit dhe filloi vështirësia në familjen tuaj. Po filloi babi kaloi në depresion faktikisht sepse i thënë gjithë këto vite gruaja është një shoqë e jetës dhe kaloi në depresion, ne ishim gjithë të vegjël. Fëmijë, do edhe vllai, do me thënë Hekurani dhe Elis Bonjaku. Ishi 7, 7 fëmi, sepse fëmija i 8, ju humbët kontaktet, ishte dërstuar. Aselvira dërstuarit. Nuk ka qënë kur ka vdekë. Aselvira nuk ka qënë. Eli ka qënë pa dokumenta e shtetit, po mundon të për të mirën e të gjithve ne. Nuk ka arritur do të vinte, edhe për mamin, edhe për babin. Ishte e pa mundur të kalonte. E qartë, ndërkohë që në mars të 2010 në nalargoj nga kjo jetë, një tjetër dhimbje për familjen tuaj, për ju që ishit të mitur, ti ke qenë 12 vjeç, mos gaboj. Ndron jetë babai. Bëra pastaj për fëmijët e vegjël, u bëra un, u kujdesesh e ti, për dy motrat e vogla. Kush të kujdeste, tjetër. 12 vjeç ke qenë dhe kujdesesh për motrat. Po. Babai 2 muaj pas nënës ndron dhe ai jetë. Në qershor.
A i në qeshor të 2010-ës. Po babai nga se? Një aksident. E një aksident, rrugor. Ka qenë me motorciklet, biciklet, dhe ka përplasur një shteta si Kosovar. Ka qenë ore vond, thashë që babi kaloi në depresion, ka qenë dhe pak e alkoolizuar, nuk e di se kush mund ta ketë pasur fajin, po edhe beso se kanë pas të dy si shteta si Kosovar edhe babai, sepse ka qenë në efektin e alkoolit. Por ju i humbët të dy prindrit? Ne nuk e dim se ku e ishte, sepse ai nuk mbante telefon me vete, edhe na kanë lajmëruar mas 3 ditë që kemi gjetë në murg. E kërkonim gjitha ne, sepse ai nuk u largon të kur nga shpia. Maksimumi 1 orë, 2 orë u këthente. Pas 3 ditëve nga humbja, mësuat pikrisht se trupi pa jetë ndodhësh në morgë. Gjellet mes 4 rrugve, të vetëm, të herë dhe pa babaj. Ne ishim në shtëpi, faktikisht. Kishim një shtëpi nga shteti. Një shtëpi që kishim prindrit, po? Nga shteti. Po. Ato kanë qenë zyrat e shtetit në atë kohë. E qartë. Po i kishim pa dokumenta. Ato shtëpi. Nuk kishim në një letër, po që ne ishim rezident. Kishit një streh, po kishit një streh ku, ku të flinit dhe ku të jetonit. Çfarë ndodhi me jetën tuaj, me jetën e fëmijëve tani, që ngelën pa prindër? Që shpërndan, vllai nuk rrinte në shtëpi, shtëpia nuk u shifte më pa ato të dy. Ishte, u kthysta dhe mund ty si në ferë, i vërtet. Vllai nuk rrinte, shkon të kenona, do me thënë mami mamit, edhe vllai tjetër Lisi, rria më shumë unë në shtëpi me gocat e vogla. Me dy motrat e vogla, sa kanë qenë motrat e vogla në atë vit që u larguan të dy prindrit nga kjo jetë? Unë jam 2 vjetë më e madhe se Oriana, 2 vjetë e gjysmë. Ti ke qenë 12 vjetë e gjysë, ajo i bjetë ke qenë 10 vjetë. Jo, më e vogën, duke se 9 vjetë. Po, 9 vjetë. Po motra tjetër? Ajo mund të ketë qenë 6 vjetë. 6 vjetë. Pra, në atë shtëpi, ku ishte një familje madhe, ngelet vetëm ju të treja. Tre fëmijë të mitur. Kalum depresion si vllai, nuk i vej faj sepse ishte 20 vjeç. Ishte pak më i rritur, po? Ishte pak më i rritur, normal, ai duhet të ishte për familjen, kupton? Që të na mblidhte ne, po. Ja që nuk doli e till, sepse dha ishte në një moshë shumë i ri, 20 vjeç. Ishte edhe më pas nga 2 vite nona, Tezia, Daja, po se cili kishte hallet e veta, që në përpuna, nuk mund të rishin që gjithë kohës me ne. Ju flinit vetëm në darkë? Disa net kam flinit vetëm me fëmijët, më pas i kom ke Tezia, sepse vllai pësoj një aksident tragjik, bërë një aksident. Pra fatkesit nuk kanë mbaruar familjen tuaj në atë kohë? Ndodhi një aksident, me vllajin kishte, ka qenë pa patent faktikisht dhe e kishte marrë një shoku makinën edhe vjen në shtëpi për të më sjellë mua leg për të ngrënë bukë me fëmijët. Se imagjinoj dot një 12 vjeçare të kujdeset për dy motrat e vogla, të bëj pazaret e vetmet, ti pastrosh, ti lash, të gjitha. Edhe si kemi pas, plot me kujtime. Nuk kemi pas as kushtet, as lavaman për të larë enët, as lavatriçe, as ujë 24 orë në shtëpi. E kemi njetë pas vështirë. Një jetë shumë e vështirë. Po shqyr Zotit, tani ja jemi mirë. Ja keni dalë dhe jeni mirë. Tashmë jeni të rritur të gjithë, keni krijuar familjet. Dhe nga i moment dëgjoj vllajin, do me thëmë basi iku, ta do vi më vonë. Ka qënë me gjithë djalin e Tezës në makinë, a ishte i vogël, i dha shumë gaz makinës, ka qënë një BMW, drisa u dëgjua shumë edhe nuk ndaloj, kupton? Po? Mas 10 minutash, vetëm kur vjen një komshi i lagjës, që ishte duke ardhur nga rruga edhe e ka parë, më tha, rani i thërasim shkurt, rani ishte i me BMW, po, i thash ka bërë aksident, tha. Motrat ishin ke komshia, sepse aty ka qenë një kish që umblinin të gjithë fëmijët e lagjes edhe loznin, krijonin aktivitete. E qartë. Edhe ishin aty. Unë i lë aty fëmijët se s'kisha qartë të bëja, ku ti merja me vete. Ishe më e madhja. I lash, dhe vetëm 12 vjetë. I lash aty, shkova te nona, e kisha një kilometër largë. Dhe i njofton, për aksidentin e vllajt.
E njoftoj, po aty ku kishte bërë aksidentin vllai, shtëpia nonës ishte shumë afër. Nonën kur shkoi e gjej duke qar, duke u lëritur, i tha shko te gocat, që unë të shkoja ke spitali, se s'kisha ndryshe ç'a të bëja. Nuk e gjeta aty vllain. Tek spitali, ai ishte i larë në gjak, e kishte thyer kafkën e kokës, edhe këtë pjesën këtu, komplet. E kanë çuar me urgjencë, pastaj me ambulancë në Tiranë, se merrshin përsi për ndurrës fare. Spitali nuk kishin ç'të bënin. Për shkak të ishte një aksident shumë i rëndë. Aty është shtruar në spital, pastaj është kujdesur për ne Tezia, për mua, për dy motrat e vogla. Ndërsa vllai tjetër, Elis Bonjaku, ka qëndruar tek nona, sepse ai ishte në punë, punonte dhe ai. E qartë. Vllai u bë mirë me shëndet më pas, doli nga spitali. Më pas u bë mirë. Dhe u kthye në familje. Dhe nuk sepse ai bënte rolin të punonte. Nuk ishte në gjendje të punonte për shkak të sepse dëmtimeve që kishte. Sepse goditje dhe kishte probleme me frymarrjen. Do të thonë çdo hap që bënte ai i jepte goditje në kokë. E qartë, e kuptoj. Dhe vështirësitë ishin shumë të mëdha në gjendjen ekonomike të Tezës. Kush do punonte dhe të kujdesej për ju? Sepse ato ishin shumë veta, vetë në familje. Gjyshja nuk ishte për vete, vetëm një pension, ndaja punë me ditë. Pra, e keni të, po më tregon që e keni pasur të vështirë të siguroni dhe bukun atë kohë. Po, po. Të gjithë si familje. Edhe nuk ishin më çfarë të bënin, vllai nuk ishte i zotit të punonte dot më, plus ishte edhe pa profesion, edhe pse mund punonte ndërtim, po nuk ishte e mundur të punonte. Dhe nuk ishin zgjidhje tjetër, domethënë, dhe lindi ideja që goca të mbirsonin. Pra ishte vllai i madh i cili doli nga spitali dhe vendosi që dy motrat e vogla ti çonte në një shtëpi e timore. Fiks ai nuk ishte, domethënë, ka qenë një komshie që vinte tek Tezia, nuk dua t'ia përmend emrin dhe po diskutonin që është shumë keq gjendja ekonomike, nuk mund të mbahen dot të gjithë sepse nuk punonte asnjë vetëm të ardhurat që kishin nga dy gocat e veta që ishin jashtë. Do vendos pikërisht u vendos që dy motrat e vogla të futësin në jetimore. Të dëshdojshin në institucion, po? Pastaj, lindi ideja që gocat të kishin një jetë akoma më të mirë. Që të mbirsonin, mos të mernin dhenë duke nejtë me skatë rrugëve të tjerë, si që ishim ne, por ne ishim pak më të mdhej, edhe ndoshta edhe e përballonim, po ato ishin shumë të vogla. Dhe e mbirsum. Si e ndjerë, momenti kur u morë këtë vendim në familje. Unë doja, po nuk më dëgjote njerëzit. Nga fqinjët, nga njerëzit që kujdeseshin për ju në atë kohë, që dy motrat e vogla të shkonin në një jetimore si ishte pa mundur që ju të rini të gjithë bashkë sa askush nuk mund të ndihmonte më të ardhura dhe të kujdesej për ju. E kujton atë moment kur dolën nga shtëpia dhe u dëshdua në jetimore? Ka qenë një moment shumë i vështirë, sepse unë i kam rrit vetë ato, i kam larë vetë, i kam ushqyer vetë. Pas vdekjes së prindërve. Po, unë kam qenë për ato sepse motra nuk ishte këtu. Nuk më dëgjote njeriu, nuk doja që ato të mbirsonin, edhe pse nuk i vej faj. Por, nëse mua do mbinte një fat i tillë, po, për mbesat e mia, edhe për nibrit e mi, kur nuk do ta bëja diçka të tillë. Sa do vështirësi të kisha në jetën, do punoja dy puna, vetëm që ato mos të rrisnin në një jetimore. Dhe të besoj e dashur Ambra. Ju kujtohet të paktën muaj dhe viti kur dy motrat e vogla u vendosën në jetimore dhe pikërisht në qytetin e... Ka qenë viti fiks 2010. Viti që ndrua një jetë prindrit. Po. Në mars, ndroi jetë nëna, në qëshor, babaj. Sa muaj më pas, dy motrat u dorëzua në jetimore? Në gusht. Në gusht. Në gusht u marë ky vendim që dy motrat e vogla... Në gorik, vllai po thuj se bëri aksidentin, në që ndroj në spital për disa ditë, dhe i sa u stabilizua. E qartë. Dhe kur doli pastaj, ndodhen këto që sa po të thash, dhe gocat në muaj në gusht janë dhënë ke jetimorja. Por, do ndëpres për pak
minuta, sepse sërisht kolegja Elda Lamja ka përgatitur një material fokusuar bylsimit të dy motrave, të cilat u dorëzuan në jetimore në institucionin e qytetit të Durrësit, dhe më pas ato janë bylsuar, po dhe dy motrat nga një çift i huaj, janë bylsuar jashtë Shqipërisë. Po. Si vlla i parë, i cili u birsua në Itali, edhe dy motrat janë birsuar jashtë territorit të Shqipërisë. E ndjeki materialin për më shumë detaje dhe rikthehemi në studio pasi do lidhemi live me Belgjikën, apret motra e madhe, e cila ajo ka bërë denoncimin për herë të parë në studion e emisionit Pa Gjurmë. Dramat në familjen Bonjaku nga Durrësi pasuan njëra tjetrën, ndërsa për Horacio nuk pati kur mas një informacion për fatin e ti, një tjetër fat do të kishin edhe dy motrat e ti, të cilat kërkohen në studion e emisionit Pa Gjurmë. Oriana dhe Rejdona Bonjaku, 9 dhe 7 vjeç, përfunduan në shtëpinë e foshnjës, ku gjithashtu do të kishin fatin për t'u dhënë përbirësim. Deri në vitin 2010, ata jetuan së bashku me prindrit prangjirit familjar. Fatkeqësit që ndodhën në familje shkaktuan një tjetër dramë në familjen Bonjaku, dramë që la plagë të hapura. Nëna u nda nga jeta në mars të vitit 2010 pas një sëmundje të rëndë, e ndërsa 3 muaj më pas, babai ndërroi jetë pas një aksidenti. I gjendur vetëm dhe pa përkrahje, i vëllai Hekurani, 21 vjeç aso kohe, i pamundur për të kujdesur për motrat e vogla, vendos t'i dorëzoj në shtëpinë e fëmijës në Durrës, në gusht të vitit 2010. Me hedhjen e firmës, a i dha të drejtën institucionit për birësim, por me kushtin që të ishin në dieni se ku ato do të birësoheshin. Deri në vitin 2013, Oriana dhe Rejdona u rritën në të njëjtën shtëpi fëmije, deri ditën kur një çift i huaj, të cilët flisnin anglisht, birëson dy vajzat e mitura. Ky ishte takimi i fundit që patën me familjarët, të cilët pretendojnë se nuk ju dha asnjë informacion mbi mënyrën se si u bë ky birësim. Kanë kaluar plot 8 vite që nga ai moment, ndërsa Ambra dhe Elvira kërkojnë të dinë se ku ndodhen sot dy motrat Oriana dhe Rejdona. Për to nuk do t'u hiqet nga kujtesa imazhi i çiftit të huaj, që përdore mbanin dy motrat rrugës drejt një stacioni autobuzi në Shkozet të Durrësit. Ato ju drejtuan emisionit Pa Gjurmë për të rrëfyer historitë e trishta që ndodhen në familje, pasi kërkojnë të rilidhen kontaktet e humbura me dy motrat dhe një vëlla. Fatkeqësisht, drama vazhdo në familjen tuaj. Kush ka qenë personi i cili i dorëzoi në institucion dhe firmosi? Ka qenë vllai edhe Tezia. Vllai i madh. Vllai, Hekuran Bonjaku. Po, dhe Tezia, që i kanë dorëzuar në institucion. Po. Zet kanë firmosur? Kanë firmosur dhe unë kam qenë me to. Dhe janë lënë për birësim? Po. Birësimi ishte ideja... Nga i moment, ju nuk i keni takuar më? Unë kam shkuar, i kemi takuar, po? Të gjithë familjarët i kam i takuar, sepse i kishim në lagjën ku Tezia ishte me shtëpi. E kishit afër, ju jetonit në Durrës, po? Dhe institucioni nuk ishte shumë larg, kishit brënda qytetit. Po? Pra ti shkoj i takoj o motra? Ishte në një lagje. Një lagje. Unë shkoj i takoj a javë për javë, kur isha ke Tezia i takoj a për ditë, po thua e që. Dhe kur u largova... I kujton ato momente? Vetëm ato kam momente dhe një moment nuk më ngulitet, nuk më hiqet nga truri. Kur shkova për vitri dhe i kisha bler dy karroca të vogla që ishin si me dëbor brenda, edhe çokollata për të gjithë fëmijët që ishin aty ato më të mëdhe. Edhe qanin, mos ik, më thonin, dhe kam ndetur goxha atë natë, pothuajse shkova në akşam. Kam ndetur pothuajse gati një orë edhe nuk donin që të ikja. Të largohesha. Rri këtu, fle këtu, më thoshin mua sonte, po nuk më lejonin. Mua aty me zorën fusnin brenda. Sepse nuk kishte mënyrë tjetër se si të shkoja t'i takoja, vetëm kjo mënyrë ishte. E qartë. Nuk na than që duhet bësh një takim, do me thënë të lajmërosh më përpara që të shkosh t'i takosh vajza. Ti ke qenë emitur 12 vjeç. Unë t'i shkoja i bia derës, do takoj motrat edhe u fusja brenda. Dhe i takoj, dhe janë momente që i ruan. Një ruj nuk më hiqen nga mendja fare. Kur luajem me to në oborrin e institucionit në shtëpinë e fëmijës, për sa kohë shkove dhe i vizitoje motrat shpesher? Afërsisht. Për të kuptuar se kur ishte momenti i fundit që ajo derë të zu dhe t'i smore vesh mazja. Afërsisht 2 vjet. 2 vite. Pra nga 2010-a deri në 2012-ën. Në 2012-ën vajzat janë dhënë, domethënë, për adoptim që ka ardhur familja birësuese
dhe i kam marrë. Atëherë është vetëm një familje që i ka birësuar të dyja, apo janë dy familje të ndryshme? Ani, kur vllai këto i ka dhënë përmbirësim, ka thënë që unë nuk dua t'i ndaj të dyja motrat, dua të dy të mbirësohen me një familje, në qofë se nuk i mbirësojnë me një familje, më mirë mos t'i japim fare. Kupton? Dhe tha, mënyra që unë dua t'i jap, po. Gocat, dua që unë t'kem kontakt, mos t'hum kontaktin me vajzat, me motrat e mia, dua ta di të paktën ku janë, ku jetojnë, a janë mirë, a si janë mirë, dua të di ta se çfarë bëhet, sepse ne kemi një vllatha, dhe ja tregoj pak a shumë historinë zonjës, në fjalë, që dhe një vllaj ishte birësuar. Po, dhe nuk duam ta që të humbim kontaktin me si to. Si me vllajin e parë, po? Dhe zonja pohonte çdo fjalë që i thoshte vllaj. Do me thënë... zonja, themi drejtoresha saj kohe, po. E institucionit, po? Heroina, në bjemi nuk jam baj mënd. Po? Dhe thoshte, po, po, zdiskutohet, nuk mund t'i apësh, do t'vajzat në një mënyrë që mos kesh kontakti me to, normal është, do me thonë, binte dakord me çdo fjalë që vllai tregonte, sepse vllai ka qenë dhe analfabet, shkruante po me gërma, lexonte me gërma, kupton? Po nuk ka lexuar absolutisht dhe asë një shkres që ajo... Që ai ka firmosur. Nuk ka lexuar. S'ka mundur dot të lexoj. Vetëm i ka firmosur. Ai vetëm ditur... ka firmos dhe pa ditur se ç'a shkruante në to. Ndërkohë që në vitin 2012 ju mësoni pikërisht nga drejtoresha e asaj kohe në shtëpinë e fëmijës Durrës se dy motrat ishin birësuar. Nuk na ka lajmëruar fare, madje ne i tham që nëse do ketë një familje mbirësuese, duam që të na lajmëroni. Po. Dhe ajo tha, okej, në rregull, do t'ju lajmëroj pa tjetër. Dhe me vitin që i ka parë fëmit, unë kam qënë të ekstacioni Shkozetit, isha duke kaluar, edhe shof dy motrat, ishin përdore, me dy prindrit në birësues. A, e ke parë momenti që kanë qënë... Unë e ka marrë vesh, dhe me thënë që ato për mbirësoeshin, dhe unë vetëm u shokova në vend. Kur pe nuk... dy motra që ishin me dy persona, një qift ishte. Një qift, po? Edhe ma bunin hajde. Ma bunin me dorë, ndërkohë që unë u shokova në vend. E dim shme. Ishte shumë e të mërshme, të shifja motrat e mija. Që po largoheshin? Po largoheshin dhe me dy prindër të tjerë. Të huaj, mo, për to. Të pak të kështu e perceptove ti, se ishin të huaj. Po? Ato u dukshin që ishin të huaj, se shqiptari duket. E qartë. Nuk flisnin shqip. Nuk flisnin shqip, e qartë. Jo. Ka qenë të huaj, shtetas të huaj, po? Unë ngella aty në vend, isha afër makinave, dhe gozët... Sentove të afroeshe? U shokova direkt, unë guta fare, kështu ngella. Gozët që ma bunin gjithmonë hajde me dorë. Aty vjen një grua dhe më thotë, me nonë, thotë, qa ke? Ajo më ka përmen. Aty, në atë moment, i ka me vrap t'i kapja, një arrita. Ato u tremën dhe i morën gocat mbas vete. Edhe i thash në anglisht, sepse u duknin që i nuk ishin shqiptar. Po? I thash, nuk ka gjë, i thash, janë shoqet e mija. Se s'kisha si ti thoja tjetër se mund të lajmëroni policin, sepse unë isha koshiente që ato ishin dhënë me firm. Më lanë gati 5 minuta ose 10, nuk e mbaj më në të mirë. Unë dhe vetëm qaja, ndërkohë që gocat në tanë kemi marrë një shtëpi të vogël këtu, edhe së shpejti do ikim, i thash pra, do ikni. Çifti i huaj, kishte marrë një shtëpi me qira, normalisht janë disa rregulla që të bëhet edhe ai afrimi mes prindërve birësues dhe fëmijëve, ku kanë qëndruar një muaj. Pikrisht në Durrës. Nuk e di se sa kanë qëndruar saktësisht, një muaj, një javë. Por sipas edhe thënies që t'ka thënë motra në moment që kemi marrë një shtëpi të vogël dhe po jetonin aty. Pa. Një muaj, dhe ndërkohë ishin dhe në vëzhgim nga institucioni, po. Po. Edhe së shpejti tha do ikim, thash ku do ikim, nuk e dim tha se ku do shkojmë, tha. Nuk ishin mundur dot të mësonin shtetin. Shtetin. Se nga vinin prindrit birësues. Jo, edhe ato than let's go. Hajde ikim. Edhe aty u ndava dhe nuk i kam parë më motrat e mia që atë ditë. A ishte momenti i fundit? Në atë moment, marë zonjen, drejtoreshën asaj kohë, marë në telefon, nuk më përgjigjet.
i shkoj të zyra të nesërme, sepse ishte mbyllur, ishte vak dreke, dhe ajo nuk rrinte në zyrnator. Sepse kemi shkuar dhe erë të tjera dhe nuk e kemi gjetur. Nuk më ka dalë asë njerë, asë në telefon, edhe sa erë shkoja të zyra, nuk e gjeja. Më thoshin që nuk është këtu, edhe në mëgjes e erë të shkoja, nuk është këtu, më thoshin. Dhe këshu humba gjurmët me motrat e mija, që për jasaj dite. Dhe ti në atë kohë ishën vetëm 14 vjeqë. Kutrokisje në përdyërt e jetimoreve, pikrish në jetimoren e Durrësit, mësoj të vërtetën se ku këshin shkuar motrat e tua. Ati nuk ma hapnin më derën, kër kam shkuar për vajzat. Tek jetimorja që ato nejtën nga ti 2 vite, shkoja, edhe i thoja, duat marrë informacion për motrat e mija, Rejdanën dhe Orianën, nuk rinë më këtu, tha, dhe thjesht më mjënë në derën. Por ishte një rastësi? Një rastësi që ti... Një rastësi që u mësova që ato u mbirësuan. U mbirësuan dhe nga një qift i huaj? I huaj. I ke takuar vetë motrat, pasi qifti mësak të prindit mbirësus, sepse me këtë ngjarje, me këtë rastësi që ti ke takuar... Ato i kishin kap të dy përdore. Motrat. Vajzat, po. Dhe ka qenë vetëm një qift që i ka bërësuar të dyja. Po, po, po. Ka qenë qifti huaj, ju ka lejuar që të flisni. Sepse po tishte vetëm një, do kishin vetëm një gocë në dorë, ndërsa të i kishin të dyja. Të dyja, dhe logikisht, dyshimet janë që pikrish kjo qift i ka bërësuar të dyja motrat. Po. Por ata ju lanë 5 minuta. Pas ta i thajnë hajde ikim, sepse unë nuk ju ndajesha, vetëm qaja dhe i përgjafoja, edhe ato filluan duke qarë, edhe ato e panë që ishte një situatë e pa këndshme për to, edhe hikën, pas ta e tanë, let's go, edhe hikën. Edhe nga i moment, ju mbët kontakte edhe me dy motrat, dhe nuk e mësuat fatkesish kur shtetin, se ku u birësuan. Ju më thatë se folën anglisht. Po. Por... Nuk mund të themi që... Nuk mund të themi që mund të ishin... Nga Shtetet Bashkuara Amerikës, nga Anglia... Ajo është një gjuhë ndërkombëtare që ndoshta... E kanë përdorur si gjuhë. Po, si një gjuhë ndërkombëtare. Një gjuhë ndërkombëtare për të marrë vesh një shtetë të huaj, si që ndodhe me në shqiptarët ku largohemi, jashtë Shqipërisë. E vërtet, nuk e dim se... Qëfar shteta si mund të jenë. Ambra, po jetë a juaj si vazhdoj. Umbe dhe dy motrat. 14 vjeç, ngele vetëm me një vlla. Që po kujdesej për ju, çfarë po ndodhte? Jo. Në atë kohë. Vllai u largua. Ngele vetëm? Ngela vetëm, fillova punë, mora një shtëpi të vogël me qera. 14 vjeç që ke bërë gjitha këto? Vllai e shiti shtëpinë. A shtëpinë e prindërve vllai e shiti? Po. E shiti. Dhe ju ngelet në qiell të hapur. E shiti shtëpinë. A i komëshi, ne e kemi pas komëshi ato, është ka qënë verior. Aty ku jetonim ne ishim të gjithë verior. Edhe mami ka pas marë mjell për të bërë bukën vetë. Po. Edhe i merte borsht e ka i, po nuk mund t'ishte ajo shumë që a i e ka shqitur shpinë për 2 milion lek. Për 2 milion lek të vjetra e ka shqitur shpinë? Për 2 milion lek. Nërko t'i ngele e vetëme dhe 14 vjeç, po më tërgonu këtë studiju që ke fillove të punoje? Fillove të punoja, e kam kaluar vetë gjithë atë stres, atë mërzi, flisja me motrën, me Elvirën atë ko. Vlaj, u të orientu në të gjitha anët, nuk u kujdesas për mu, për vlaj tjetër, se unë kam dhe dy motre që i kam nga babaj, i kam në fshatë. A i shkojt e to, unë nuk është se kisha ngrotësina atyre, në fakt nuk kisha njërën prej motrave, kam takuar dhe kam kontaktet sot me të, ka ardhur, kemi ndenju, por nuk doja, mu dukte si kur do praktisja ditë shka në qëfë se do u largoja nga këtu. Dhe ma vjen keqë, nga Durrësi, për gjitha të që pas ke kaluar, sepse ke qenë vetëm një fëmi, një vajzë e mitur, që unë bi prindrit, unë bi dy motra dhe një vla, dhe në moshën 14 vjeçare, ngeli e vetëme, duke punuar, duke marrë një shtëpi me qira, dhe ti ja dole. Ja dole.
sot je një vajzë e rritur, ke kryuar familjen tënde, Opa. Dhe ka ardhur në këtë studio të kërkosh dy motrat. Dy motrat edhe vllajin. Na ke prekur shumë historinë tënde. Është një histori e trishtë, po as dhe tragjike. Shpresoj shumë që t'i gjej. Dy motrat e mia, edhe vllajin të cilin që unë nuk e njoh, por kam shumë dëshirë që ta njoh. Ti ruan vetëm një foto të ti. Vetëm një foto kemi të vllajt. Ndërsa të motrave kemi dhe disa, po nuk po i gjen dot motra madhe, sepse unë nuk kam asnjë foto përveç ato që ka treguar motra. Vetëm këto i kam në celular. Që i mban. Po. Janë foto që s'do humbin kur. Absolutisht, mban si u i pakët. Është familja juaj, mban si u i pakët. Dhe ndërkohë, realisht, ne do shkëputemi për pak minuta për të ndjekur këshillat e biznesit, pasi edhe unë kam nevojë për pak shplodhje, të gjithë vajzat dhe djem që ndodhen pas murit në regji, të gjithë janë mbushur me lotë, me atë që rrëfeve në studion e emisionit Pa Gjurmë, marri pak veten gjatë kohës së reklamave dhe rikthehemi pasi na pret dhe motra tjetër në Belgjikë. Okay. Vetëm pas pak. Mi rikthyer në pjesën e fundit dashumi që jam në studio me Ambra Bonjakun e cila porofen historinë e familjes së saj dhe ka ardhur në studio të kërkoj dy motrat dhe vllajin, të cilët u birsuan jashtë territorit të Shqipërisë. E dashur Ambra, shkojmë në Belgjikë, po na pret motra Elvira. E përshëndesim. Elvira, përshëndetje nga Tirana. Nuk e di nëse e kam Elvirën, e kam. Elvira më dëgjon? Por unë nuk e dëgjoj regjia Elvirën. Elvira më dëgjon, unë se dëgjoj. Ngrini audio në studio. Elvira, edhe njerë përshëndetje. E ndërkohë që jemi në transmetim live, ndodhin këto problemet, por regjia më njerë do naj brigati dhe ta kemi Elvirën, e cila aktualisht jeton në Belgjikë, dhe ka qenë para që është lidhë me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, pasi ndiqet Pa Gjurmë jashtë territorit të Shqipërisë shumë nga emigrantët të cilët bëjnë denoncime na sjellin raste. Elvira ka marrë guximin që më njëherë na lidhi me ju, tha ka motrën në ambrin që jeton në Shqipëri, që të jetë e kemi në studio pas fizikisht. Në plan faktikisht, ja lam në dorë vllajt, po ja na shkaloi. Ndoshta si keni sot marrëdhëniet me Kur'anin? Nuk është se i kemi të këqija, po është pak i rezervuar. Po, i rezervuar që çfarë do të thotë? I rezervuar në çështjen e vajzave, ndoshta i vjen turp, ndoshta nuk di si ta përshkruaj. Se duket sikur përgjësia është mbi Kur'anin, vllajin e madh, ai i cili vendosi dhe mori atë vendim që dy motrat e vogla të dorëzoheshin jetimore, të birsoheshin, sepse nuk kishte kush i rriste. Ndoshta ky është dhe arsyeja fakti që ai ka të vështirë të komunikim me motrat, me vëllezërit e tjerë për të sqaruar dhe për të dhënë shpjegime pse e mori atë vendim, se ju keni qenë të gjithë të vegjël, të mitur në moshë. E dinim gjendjen atij sepse ai kaloi depresion, tepër i ri në një moshë që ishte pa udhëzues, siç është nëna dhe babai, dhe detyrimisht bëri gabime, nuk është se s'ka bërë gabime, po është vllai jon, kështu që nuk e hedhim poshtë. Për çdo gjë, po unë e kam pasur në plan me Elvirën dhe me një motër tjetër. Që është kërkonit. Që ti kërkonit. Që edhe e Kur'ani është interesuar të gjej dy motra dhe vllajin. E Kur'ani ka marrë shumë pak pjesë. Në kërkimet. Në kërkimin. Në kërkimin jam unë, Elvira, edhe vllaj tjetër Ermali. E përshëndesim Elvirën, besoj që do ta dëgjojmë qartë. Elvira, përshëndetje edhe njërë nga Tirana. Përshëndetje Odeta, mirë se u gjej. Dhe në fakt se na ka prekur motra juaj me rrëfimin e familjes tuaj, një histori vërtet e dhimbshme. Ju keni qenë e para që keni bërë denoncimin në emisionin Pa Gjurmë në kërkim të dy motrave dhe vllajt. Ju jeni më e madhja në familje dhe besoj që e dini mirë këtë ngjarje. Flas për vende, për kohë, i dini të sakta, sepse Ambra ka qenë shumë e vogël dhe ndoshta disa data, vende nuk mund t'i ketë të sakta. Besoj që na ke ndjekur në transmetim live? Po, ju kam ndjekur. Rikthehemi pak tek vllai. Po. Çfarë ka ndodhur me historinë e vllajt? Ndoshta keni qenë pjesë në ato biseda që të ndjerët dy prindrit kanë diskutuar me çiftin italian në momentin që do bësh birësimi? Po. Kam qenë në shumë etapa
të bisedave. Kam qenë kur kanë ardhur ato dy personat e shpia për të bërë muhabetin me babin, ato i kishin bërë më përpara. Po. Te muhabet, edhe kishin ardhur për ta konfirmuar me mamin në shtëpi. Edhe ajo ka qenë rasti, edhe ka qenë edhe disa raste tjera mbasi ka ardhur ai italiani, ka ardhur vetë Angelo Borelli. Po. Që ka ardhur në shtëpi, se njëri prej këtyre personave që nuk kam qejf ti përmendet emri Odeta, sepse ajo gjë është e mbyllur, unë dua thjesht kërkoj vllain tim. E qartë, e kuptoj. Ka qenë një miku i babait, ai i cili në një farë mënyrë i ka mbushur mendjen babait dhe nënës tuaj në atë kohë që të jepte përbirësim vllain tuaj. Në atë kohë vetëm 2 vjeç e gjys. Po, njëri prej tyre e kishte përkthyes djalin e vet. E qartë. E sjellte bashkë me atë Angelo. Që bënte përkthimin. Edhe ka qenë puna që ky e dinte që do vinte të birësonte një fëmijë, po se nëna e të cilit kujt është fëmia nuk i thon, nuk i kanë thënë që nëna jonë është biologjike, i kanë thënë që është nëna e fëmijëve të tjerë, po atij jo. Kështu ka qenë puna se ambra nuk është se e din gjithë historinë. Prandaj edhe me redaksin kur kam fol, kam thënë që di shumë gjëra, po me data dhe me muaj më vjen keq që si mbaj mend. E qartë, por gjithsesi mend që ka qenë ftohtë, ka qenë dimër kur ka ikur djali. Birësimi është bërë në vitin 1999, dimrin e vitit 1999, sipas llogaritëve të paktën. Çuni ka qenë në 3 vjeç, 3 vjeç e gjys kur ka ik. 3 vjeç, 3 vjet e gjys. Vllai juaj Horacio ka ardhur në jetë në janarin e vitit 1996. 3 vjeç i bie vitin 1999. Në 2000 ishin kanë ardhur, 2000 ishin, kështu ka qenë se kur kanë ardhur që kanë hapur si bisedë, ka qenë verë, ndoshta ka qenë 99 se nuk e mbaj mend mirë. Pra bisedat për birësimi ka qenë verë 1999 dhe ai është birësuar fillimin e vitit 2000. Që përkon dimër, janar. E qartë. Po diku nuk e di muajin me saktësi, nuk them dot se se mbaj mend. Edhe kanë ardhur për të ra dakord, ndërsa ne nuk e kena pas ditë që këto e kishin gënjy këtë italianin, i kishin thënë që kjo nuk është nëna biologjike, nga që mami im është e zmerë, kurse babi është siç shikohet në foto që i ke ndjen transmetim është i bardhë. Edhe i kanë thënë që nuk është nëna biologjike duke parë dhe djalin që është i bardhë. E qartë, do me thënë... Edhe ky italiani na ka ardhur në shtëpi bashkë me njërin prej atyre me gjithë djalin e ti që ishte si përkthyes, unë i mersha pak fjalë, qa fjalë i mersha vesh, po se nuk i mersha vesh komplet. E qartë. Edhe flitëshin që djali do bjërsoje, do jetë në Itali, do gëzoj pasurin e këti Angelo, sa i nuk ishte pasardhës, do jetë mirë, edhe me antë ti... Do jeni dhe ju që do t'ju tërheqin në Itali, edhe do jetoni jo bashk, por se do jetoni dhe ju në Itali, do rregulloni, do bëni, duke pas kontakte me djalin. E kuptova, e kuptova, qartë. Gjë e cila nuk ndodhi kur. Dhe më pas, baba juaj ju arrestua dhe u dënua për shitje fëmije. Sepse vllai juaj ka dalë një viti, dy vite Odeta, një vit, ja, kështu ka qenë diçka e tillë, se mami kërkonte informacione, italiani vinte vetëm për të bërë vizën e nënës, pasi ai ka ardhur një herë vetëm pa dijenin e asnjëri dhe na ka ardhur në shtëpi. E mbaj mend ka qenë verë, edhe na ka thënë ka ardhur me dikë tjetër, me një burr tjetër që nuk e maj me emrin. Po. Ishte përkthyes, edhe thoshte që ka marrë informacione si ka qenë e vërteta histori, edhe ai është munduar t'i bëj vizën mamit, që mamit shkoj në Itali, t'i jep të firmën që ta bën të vetin. Ta adopton të vetit. E qartë, pasi këti shtetas italiani duheshin dokumenta të regullta për të regjistruar fëmija në shtetin ku jetonin. Ndërkohë që vllai juaj ka dalë në mënyrë ilegale me dokumenta falso nga Shqipëria. Ka dalë me dokumenta falso nga njëri këtyre personave që është përmendur emri aty. Dhe për këtë arsye... E kanë marrë të shtëpia, e ka për ta mirë mbajt. Ta do ta marrim 3-4 ditë për ta mirë mbajt, që tjetë, ti veshin rrobat pastra, ku ta diun rrobat reja, edhe për ta mirë mbajt, që atë herë djali ka shkuar edhe ne nuk e kemi parë më deri sot. Ndërkohë që ky shtetas italian ju ka dërguar edhe foto të vllajt.
Po, po na ka pasur disa foto. Që ju konfirmoi që ai kishte mbritur në Itali dhe jetonte pikërisht në atë familje. Gjithmonë nëpërmjet atyre fotove. Në atë familje, ndërkohë që nga atje i kishin hequr emrin Horacio, po se nuk e di për mbi emrin, ja kishin kthyer emrin Tomaso. Tomas. Tomas. Pra, një detaj i ri që vërtet na ndihmon. Në italisht, ka qenë emri i vllajt të këtij Angelo Borelli. Nuk e di a kishte vdek, a ka qenë jetë, nuk e di si ka qenë puna, se edhe unë nuk është se kam qenë shumë e madhe, kam qenë diku ke 12 vjeç. Ora automatikisht ai ka marrë mbi emrin e babait Birsus, që do të thotë Tomas Borelli. Besoj se quhet të paktën vllai juaj sot në Itali. Keni munduar nëpërmjet rrjeteve sociale të kërkoni me këtë kërkuar, kam si gjë e parë, besoj ka shkuar në mendje. Maria Di Filippi, po se nuk i kam unë mundësit, jo se si kam mundësit të ikin Itali, nga që unë jam e martuar, i kam dhe fëmijë vet, edhe është e pak e zorshme, edhe kena folur me motrat, po qyteti, arritë ta mësonit në cilin qytet i Italis? Cantanzaro, Sicilia. Se na duen dhe unë po i mbaj shënim të gjitha se këto detaje nuk i kemi. Po, ka të nxarë. E qartë, ndërkohë kështu ju humbët kontaktet me vllajin dhe nuk mësuat më asgjë, që nga momenti që ky shtetas italian erdhi dy herë në familjen tuaj, bërit pa mundur që dhe nënës tuaj t'i nxirte, nënës tuaj të ndjerë, t'i nxirte një vizë. Ka ardhur disa herë, Angelo, ka ardhur shumë herë, nuk e mbaj mend, po ka ardhur shumë herë, ka pas ardhur edhe me rrugë, jo vetëm me trageto, me avion, nuk di, po ka ardhur edhe me makinë. Në rrugë për të nxjerr vizën mamit, por nuk e di pse nuk ja jepte ambasada italiane në Shqipëri, nuk i jepte, ka qenë vizat atëherë. Ndërkohë që fatkesish babai juaj u dënua dhe u hoqë drejta prindërore. Edhe babai dhe nënës tuaj, domethënë para se ky t'i bënte vizat mamit, domethënë që të binte dakord për t'i bërë vizat, mami ka bërë denoncim. Sepse kene është bërë një bujë shumë e madhe, Odeta ka qenë një kaos, kur them kaos, në momentin që ju shkëputët kontakte. Ka pas nevojë vërtet për psikolog aty kene. Dhe e besoj. Pikërisht. Se nuk kanë ngel nga anën ban botës gazetar pa ardhur. Duke se ka qenë një skandal. E kanë shitur fëmijën për një televizor. Elvira, ka qenë një skandal realisht që një fëmijë 3 vjeçar në mënyrë ilegale të largohet nga shteti ku është lindur dhe nga prindrit biologjik. Në mënyrë ilegale, ky shtetas italian në bashkëpunim me shqiptarë që kanë qenë miqtë e babait tuaj, kanë bërë mundje që ta nxjerrin nga territori shqiptar, ai kanë mbritur në Itali, më pas nuk e dim se çfarë ka ndodhur dhe procedurat që kanë ndjekur ajo familje italiane për ta regjistruar në trungun e tyre familjar. Por ju kështu humbët kontaktet me vllajin dhe të tjera ngjarje të rënda ndodhën në familjen tuaj. Pasi babai doli nga burgu, kontaktet kur mami ka bërë denoncim në polici. Po. Nga që ne nuk kishim asnjë lloj gjëje, asnjë telefonat, me ditë se si është, si nuk është, nuk mami ka ikur asnjëherë në telefon. Polici biles janë zënë, u ka zënë edhe me babain, duke i thënë ti më morën në qaf djalin, ti më bëre kështu. Edhe ka hik mami, ka bërë denoncim, po atë ditë që ka bërë denoncim, ka ardhë fugoni policisë, ka marrë babin, ka shku ka marrë atë tjerët, pastaj nuk e di, dhe ta ka qenë një shumë kohë e keqë, edhe kur i kujtoj, njëm shumë keqë. Edhe Ambra, mirëfeu të gjitha këto momentet vështira që ju keni kaluar, ndërkohë që fatkeqësit nuk umbyllën aty në familjen tuaj, pasi babai doli nga burgu, nuk kaloi shumë kohë dhe në vitin 2010, nëna në mars të 2010-ës ndron jetë dhe pas 3 muajve që shorë 2010 largoj nga kjo jetë dhe baba juaj. Pa. Ndërkohë që po në gushtin e ati vitit të 2010-ës, dy motrat më të vogla. Pa. Merret një vendim në familje, vlla juaj më i madh Kurani, së bashku me tezen, vendosin që t'i çojnë dy motrat e vogla një jetimore. Nuk kam qenë ndjenjë, Odeta, nuk kam qenë farë ndjenjë për asnjë lloj. Ju në atë kohë keni qenë jashtë territorit të Shqipërisë. Ndërkohë që motrat u dorëzuan në jetimore dhe pas 2 viteve ato u birsuan. Nuk e di më sa kohë, sepse s'kam pas absolut asnjë lloj. Sepse në 2010-ën ato janë çuar në jetimore. Unë i kam takuar herën e fundit, i kam takuar në 2012-ën sapo ishte futur në muajin shkurt. Shkurt 2012, kur ti i ke parë me një çift të huaj që pa. Kishin përdore të dyja motra, të pak të në këshu e kujton Ambra,
që 2 vite pasi motrat ishë ndërzua një jetimore, e mbaj mëndë shumë mirë që ka qënë sa ishte futur vitit 2012 dhe ka qënë muaj shkurt. Latën e vitit të ria të kanë kërkuar që të qëndroje gjatë. Jo, jo, në 2011-ën, ka qënë vitit 2011, kur ato më kanë treguar mu që më kanë thënë që të ria. Po në 2012-ën, një vit më pas, sa po ishte futur viti 2012, dhe më thonë në muaj në shkurt. Ka qenë muaj shkurt dhe mbaj mend shumë mirë se ka qenë shumë ftofët. Dhe kam bie përsimi është bërë shkurt, diku shkurt mars, ata kanë qendruar edhe një muaj në qytetin e Durrësit. Ndoshta mund të kenë ardhur dhe mund të kenë ardhur dhe në janar dhe në shkurt kanë ja larguar. Janë larguar. Fillim viti 2012, motrat janë birsuar. Pa. Janë birsuar dhe nuk dihet shteti. Ndërkohë që Ambra më tregon Elira që ka shkuar shpesh në institucion, në shtëpinë e fëmijës, për të mësuar ndonjë detaj, për të mësuar shtetin, se ku ishin birsuar, por asnjëherë ajo derë nuk ju hap. Po, edhe unë kur kam ardhur në Shqipëri, po, kam hikur ke jetimoria, unë kam ardhur në 2013-ën vetë, sepse një vit më pas. Në 2012-ën kam lindur vajzën, në 2013-ën kam lindur djalin. Edhe kam pritur në ato në muajnë që ato janë larguar nga Shqipëria, më duket, nuk e di, a kanë qenë proces letrash, a kishin hik, nuk e di. Unë kam marrë vllajin telefon edhe i kam thënë, çfarë po bëni se mu më lajmërua, nuk kam folur me gjyshen dhe gjyshja më tha që do hikin goca, do bëhet mirë. Unë thash, çfarë po thonë, nënë, çfarë po thoni kështu, nuk dua që goca t'i jepen, se unë jam më e madhja e familjes, aty më thonë nga fëmijët. Edhe nuk mundeni me bë diçka, thash pa qenë unë prezant. Pra, është bërë pa dinin tuaj. Dërko vendimet ishin marë, ishin hedhë firmat, nuk kam qenë dakord për absolut, për asë një loj momenti, kur kam marë Shqipëri, gocat kishin ikur. Kësaj vetëm i është thënë, kam qenë dhe unë prezant, kësaj vetëm i është thënë që do t'i qëmë gocat në jetimore dhe nuk kam marru krediti në atë moment, a i Elvirë, a i vllajtë. U shkëpu telefonata. U shkëpu telefonata dhe thjesht motë, kam të gjurë që motëra i ka thonë, mos i jepni se unë do vit t'i marë. Do vit, do t'i marë. Por fatkesish, kur t'i erë dhe motrat ishin birsuar e lira. Ndërko, i kemi fotot e dy motrave, Oriona Bonjaku, regjia të më ndimoj me fotot. Oriana Bonjaku, ka lindu në 12.7.2001, që i bjeti e sot 20 vjeç. Fix 20 vjeç. Në moshën 9 vjeçare u lan në jetimore në Durrësit, pikrisht në vitin 2010, gusht 2010, dhe pas 2 vitesh, birsohet nga një çifti huaj që i bie 2012. Ndërkohë, motra tjetër, Rejdona, është që Rejtjana, e pra, po, ne jemi bazuar dokumentave, pra ndaj më korrigjon motra, unë jam bazuar certifikatës. Po, Rejdona është certifikat, kjo është e vogla. Misja Rotani, kush është Rejdona dhe Oriona? Oriana është kjo, Esmerja, ndërsa kjo është Rejdona. Pra, Rejdona që kemi në foto, është e vogla, është e vogla që ka lindu në 21 vjeti 2003, që sot i bjetë jetë 18 vjeç. Po. Është birsuar, po në të një të ndit, po në të një të në muaj, se bashku me motrën e madhe, që kemi Esmere në foto, Oriana Bonjaku, që sot i bjetë jetë 20 vjeç. Vetëm të foto, Ruani, keni foto të tjera? Kemi dhe i ka motra. Kam edhe disa tjera të ngjashme me këto. Ngjashme, është po njëta vend, njëta rroba, vetëm se janë tjera persona. I kemi më të rritura, dhe kjo foto është... Kjo foto, kaloje pak... Nëna, babaj dhe dy motrat. Këto foto ja kemi pas njës motrës në Elvirës, kur motra ka qenë jashtë, se kishte malë për ne dhe janë njësnim. Ndërsa kjo foto është në shkollë. Në shkollë. Kjo është fotografia e shkollës e Orianës. Oriana, motra që ishte 9 vjeçë kur u lan jetimore. Jo e vogla fare, Rejdona. Jo Rejdona, është Oriana. Ndërkohë që e dashur Elvira dhe Ambra, po shkojmë drejt fundit, nuk kam minuta në dispozicion, ne sot për erë të parë rëfyem historinë e familjes tuaj, ju jeni në kërkim të dy motrave dhe të vllajt, të cilët janë birsuar, vllaj dihet që është birsuar në Itali, ndërsa dy motrat, Oriona dhe Rejdona, nuk keni informacion për shtetin ku janë birsuar, por si pas motrës Ambra, e cila dëshmu në studion e emisionit Pajgjurm, ajo ka parë një çift të huaj që kishi përdore dy motrat e vogla, dhe vetë motrat e vogla i kishin konfirmuar që jetonin një shtëpis të vogël, të marrë me qëra nga ana e çiftit, dhe më pas do largoheshin jashtë, por nuk e dinin se ku. Ndërkohë që gjatkohës e reklamave, kryeredaktorja e emisionit Elda Lamja, e cila shumë e vëmendshme, ka hapur dosjet e emisionit Pajgjurm. Ta.
Përpara një muaj gjys, nuk jam e sigurt, na është bërë një denoncim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një vajz e cila është birësuar në Amerikë, në këtë kontinent, mos gaboj të them emrin e shtetit, nuk jam e sakt, por di që është në këtë kontinent, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kërkon prindrit e saj biologjik. Ne me njerë po e hapim të dosje, po morjet e Elda për të bërë verifikimin e të dhënave, moshëna përkojnë, urojt jetë një nga motrat e tua, sepse në atë histori do të asilim shumë shpejt, por gjithsesi, ne do mbetemi në kontakt me shpresën për të dhënë lajme të mira, jo vetëm për dy motrat, por edhe për vllain tuaj dhe shkurtimisht do ta mbyll me mesazhet tuaja. E nis me ju Edlira, meqenëse ju kam larg. Mesazhi juaj mos mendoj që mesazhi im është ti gjej motrat e mia, lut Zotin që na bashkoj shumë shpejt me ato. Unë i kam rritur vetë të gjithë, që shikon aty me ambra, me motër, me gjithë. Unë kam qenë një nënë e dytë për ato. Edhe dua shumë dhe dhe vlajnë të përqafoj shumë. Se mbaj menë se ka qenë shumë i vogël. Lu Zotin e malt në bashkoj një ditë. Euroj dhe të falenderoj që të pata në këtë lidhje, ndërko ambra një mesaj shkurtimisht e duanë dhe nga ty për parë se dali sigla. Unë ju falenderoj për çdo gjë që po bëni për ne, edhe shpresoj shumë që të kemi lajme si për motrat e mia dhe për vlajnë. Ju falenderoj shumë. Dhe unë ta uroj me zemër, të realizohet dëshira juaj që të mblidheni sërisht si një familje e madhe, si dikur. Të falenderoj që të pata në studio. Kemi ardhur në fund dashumish edhe për këtë mesditë, të ritakohemi. Të falenderoj Edlira, të falenderoj se të pas kam sërish të audio në studio. Të falenderoj. Të dashur miq, takohemi nesër, mos haroni, jemi live ora 14 në Report TV. Bashkëmirupafshim.